Avokati i popullit Nasir Ziberi në një intervist për televizionin Koha ka komentuar raportet vjetore të Departamentit Amerikan të Shtetit dhe Freedom House për nivelin e zbatueshmërisë të drejtave të njeriut në Maqedoninë e Veriut. Si pas avokatit Ziberi, nga këto raporte vjetresi në disa segmente, më dje ka pasur edhe përkejtësim në vlerësim duke ngritur kështu alarmin për disa problematika që kërkojnë zgjidhje urgjente. E tillë është gjendja në burgjet në vend ku problem paraqitet mbi popullimi i tyre, por edhe mënyra e trajtimit dhe sigurimit të drejtave elementare, si që janë shërbimet mjekësore, ambientet adekuate për të miturat e dënuar, apo edhe për praktikimin e besimeve fetare. Është për të shqetësuar konstatimi për ngecje, madje edhe shkuarje mbrapa në lëmin e mbrojtjen e drejtave të burgosurve. Edhe atë në gjitha dimensionet, në segmentin e kushteve në të cilat janë të vendosur personat e ndaluar, personat e arrestuar, personat që mbajnë masën e përkoshme të paraburgimit e deri te ata që mbajnë dënimin me burg. Këto kushte lënë shumë për dëshiruar në kuptimin e cilësisë vendosjes së tyre, por edhe në kuptimin e hapsirave në të cilën janë të vendosur. Aktualisht, pra burgu i Drizovës, burgu i Prilepit, burgu i Shtipit janë me probleme të theksuara në mbipopullim. Ne kemi hasur raste në pjesët e mbyllura, kur të dënuarit janë të shtrirë edhe në për koridoret e burgut. Kategori vulnerabel që as pak nuk i kushtohet rëndësi nga institucionet janë edhe personat me nevoje të veçanta, për të cilët shteti nuk ka një evidencë të tyre për të kategorizuar sipas nevojave specifike dhe si rrjedhoi mungojnë edhe investimet në ndihmë të integrimit të kësaj kategorie. Fatkeq, Maqedonia e Veriut nuk mund të lavdërohet se ka bërë mjaftueshëm në këtë drejtim, edhe atë që nga problemi më elementar dhe më themelor. Maqedonia e Veriut ende nuk ka regjistër të personave. Pikërisht, nuk ka statistikë të kësaj kategorie. Pra, ekziston një regjistër të cilin e publikon në fakt Ministria e Punës dhe Politikës Sociale që flet për 900 sish, por realiteti është shumë më tjetër. Dhe ne kemi shpresu shumë se regjistrimi i vitit kaluar do t'i jep rezultate, sepse ne propozuam që në metodologjin për regjistrimin e popullsisë të bëhet edhe një evidentim i këtyre personave. Gjë që nuk u pranua. Që nuk u pranua, që nuk e bëri, do të thotë enti për statistikë nuk bëri evidentim të këtill të personave. Institucioni Avokatit të Popullit gjithashtu po punon edhe për gjetjen e zgjidhjes së njohjes së diplomave nga shkollat e mesme fetare. Edhe problemin e dy institucioneve, të Bashkisë Fetare Islame dhe të Kishës Ortodokse Maqedonse me shkollat e mesme. Që të dy këto institucione të komuniteteve fetare kanë shkollat e mesme, të cilët rekrutojnë kuadër adekuat, por sistemi rregulltar simor nuk ka një diplomë për të kyç pastaj në studimet e larta. Dhe edhe këtë çështje kemi marrë, madje me kërkesë të dy bashkive fetare, kemi mbajtur një tribun në të cilën kemi studiuar këtë problem dhe jemi duke studiuar dhe sigurisht që do t'i rekomandojmë qeverisë që të bëhen ndryshime në ligjin për arsimin superior, respektivisht të lartë, dhe të gjendet instrument i cili do ta tejkalojë këtë problem që nxënësit që mbarojnë qoftë medresen, qoftë bogoslovin, të mund të regjistrohen në institucionet publike. Ziberi gjithashtu dëmantoi edhe akuzat e bëra nga lanca për shqiptarët se komunikimi nëpërmjet institucioneve bëhet vetëm në gjuhën maqedonase, duke deklaruar se i njëjti dokument me të njëjtin numër arkivor është edhe në gjuhën shqipe. Intervistën e plot me avokatin e popullit mund të ndishtni sonte pas përfundimit të lajmeve të orës 21 në televizionin Koha, në kuadër të emisionit Polemik.